Deja vu nga Cilieta e kemi në studio, mirë se erdhe, dashur. Po mirë se u gjeta, mirë se u gjeta. Gjatkohës po që po dëgjonim këngën, Cili po thoshte që Deja vu është një ndër këngët e saj të preferuara së bashku me Dorheqjen. Po Dorheqja, janë shumë disa këngë që janë kam, shumë këngë që janë hite. Po këto të dy e kam pikë të dobët, le të themi. Tani Dorheqja ka bërë të qajë një dynjë të tërë. Kurse kjo tjetra ka bërë të kërcejë një dynjë të tërë, kështu që Cilin e keni për momentet tuaja më të lumtura dhe në momentet tuaja më të trishta. Pra mund të kaloni ndarjet dhe gëzimet me muzikën e Cilit. Dhe me që e nisëm me muzikën. Domethënë për të mira engzime. Dhe me që e nisëm me muzikën, keni një projekt tani së afërmi, sepse disa nga pyetjet që kanë ardhur nëpër rrjetet sociale vijnë pikërisht për këtë gjë. Kam disa demo në këtë moment, faktikisht kam dhënë dy demo që nga 10 që i kam pas në plan, po pandemia. Si, po vesh pandemis nuk është vetëm ajo, po jam bërë pakës dëmbel. Je bërë shumë pak, po nuk e faj se karantina kam bërë të vetën. Vetëm, po. Plus po që me një këngë në vit mirë jam unë, një këngë në vit mirë jam. Rëndsi ka që godas me një dhe aq në rregull jam. Dhe mjafton, domethënë mjafton një vit për ta bërë hit edhe pastaj është. Rëndsi ka që këngat do ngelin ndër vite, kështu që më mirë një vit edhe do ngelin ndër vite se sa shumë për lum. Tani, formula e kësaj intervistës, se kemi bërë gati që sot do flasim. ma foti bukur. Do të thënë kush nuk më ka lut për në emision, vetëm Febziu ngeli pa marrë telefon. Ja, vjen një Jonid nga kombinati. Çati bën që e kam shoqë 100 vjet. Edhe më duhet për sa punë tjera më brapa që nuk i themi. Okej, okay, i tham të gjitha ata mbyllin të. Tani formula e 11 minuta nga jeta e nis nga fëmijëria. Por unë do të sugjeroja ta kalojmë shpejt e shpejt dhe dalim te tema që duam. Që duam. Po, çdeshë moj çi bëre vetes. Tani fëmijë çamarok dhe adoleshencë rebele. Si ka qenë për ty kjo periudhë jetës tënde? Domethënë si e mban mend fëmijërinë dhe adoleshencën? Unë apo ka qenë komplet të kundërta e kësaj që thash unë. Unë jo çamaroke kam qenë, po kam qenë shumë ndrimtare me sy hapur. Mm-hmm. Për çdo gjë ndroja me sy hapur, domethënë syha fillestare thoshte mamit, ta shohësh këtë ti më duket se kam menjë mësim, ndërkohë isha komplet në botën e vetë. Që vonë ndroja me sy hapur, jo kam pasur mirë shumë të këndshme dhe të bukur. Ndroja bëhesha selër Neptunin atë mosh deri në vit parë gjimnaz, më më bukur domethënë. Sa të ngjan Fernando. Ashtuar, sa të ngjan Fernando në këtë pikë? Fernando është si unë identik, ke kjo pjesa. Është, ka një temperament që nuk njeh të mesme, është all or nothing, si okay. Në mama vet. Mm-hmm. Dhe është shumë i dashur, shumë social. Do t'i bëj mirë të gjithve. I faj lek të gjithve, i komplem për të gjithve. Ja mërë mami, t'ja faj. Dhe më ndohë, me mundin e vet kishte një të dashur këto vesh, ishte 18 vjeçë. Okay. Edhe më thoshte, "O mam, blejizi mua po blejizi dha asaj, ta bletë dyve." Tash të keqë mami e keni smar. Po është dorlëshuar kështu, si aty. Po dhe mami do ta mbaj nusën në pllëm të dorës kur do rritet pa merak. Tani, dalim te showbiz. Ka miq në showbiz? Kush, Fernando? Ja, ti. Po unë. Sa Fernando? Fernando, po e fosë. Fernando në pjesa më e madhe e showbizit e duan shumë. Unë kam miq të gjithë. Të gjithë i kam miq. Pa diskutim, pa asnjë ndarje. Më e afërt prej vitesh është njohur marrëdhënia jote me Ingridin edhe ne e dimë tani. Është në xhep le të themi, e kemë kamrin e kemë. Për të showbizit. E ftuar tek e diella, dy javë më parë kam përshtypjen tregoj një histori shumë e humor, një histori që keni përjetuar të dyja. Në Lezhë më duket. Tani e ke ti radhën. Një histori tjetër që keni kaluar me Ingridin. Çi histori, ne kemi plot me pafund në Amerikë, në çdo vend të botës që kemi udhëtuar bashkë, nuk di ç'të them. Një herë mbaj mend. Po ky që fiku muzikën se ja, do dëgjonte zinën e celularit, domethënë. Ishte. Jemi zonjë për një lapsysh. Po, zoti i madh. Në Detroit kemi qenë në koncert, uzim u grimë për një lapsysh vetullash. Edhe dolëm të këndoni pastaj dhe më falë, ja bëni me gisht njëra tjetës ku këndoni me mrapë. Okay. Ta bëra grobo. Lapsi është i imi. E të mërshme. Tani,
ta kalojmë këtë pjesën që duam ne. Po, po, që ka temp serioze, më duhet kjo se pashet mora frym, po i kaloj kështu me etapa. Kam përshtypjen që do pak minuta në dispozicion kjo, ne për muzikën e pyetëm, sepse tani kemi publicitet edhe duhet të kemi kështu të gjithë përfshirë. Okej, drejt. Na do të flasim. Do të flasim mos ndalosh më. Oh, pas kam referat gjatë Lali të studi. Okej, do të flasim për politikë. Oho. Baful të bukur. Do të flasim edhe për politikën, domethënë, sepse do të flasim për gjëra të ndryshme për sa i përket jo vetëm karrierës, çiljetës, muzikës dhe gjithçka që e rrethon edhe familjes po ashtu, por kohët e fundit, le ta themi hapur, që ajo që është diskutuar më shumë ka qenë nuk do ta quaj përfshirjen politik, sepse ti gjithmonë ke qenë në politik si artiste. Jo si e përfshirë politikisht. Kam qenë as drejtoresh, as drejtoresh, as ministre. As ministre. Kështu që dëgjojmë pak publicitet dhe bëhuni gati. Dëgjua Dear Love nga ATB Topic dhe kthehemi në studio. Jemi në pjesën e dytë, Pardon My French. Në studio është Çiljeta, e cila më duhet ta falenderoj shumë përzemërsisht. Nuk është shfaqur shpesh nëpër intervista dhe sot erdhin në Albania Radio. E lam tek përfshirja e artistëve në politikë. Si e sheti këtë përfshirje në artistëve në politikë? Le të themi që un jam më para, ndër të parat, nuk e mbaj mend kush ka qenë para meje, apo. Që jam përfshirë, kështu që normalisht e shikoj si një gjë shumë normale, një gjë shumë të bukur, sepse kjo ndodh gjithballo, nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Edhe pse un jam gjykuar se në kohën ku isha mbështetësën e PD, si dhe pse dola krah erit, dhe me thënë gjykova, ti gjykova këte, po artistët kudo në të gjithë botën në përfshihen në politikë, në bazë të bindjeve, të idealeve, të personit të duhur që e mendon më të duhurin për vendin e tij, që të bëj sa më mirë për vendin e tij, kështu që një gjë krejt normale. Krejt normale. Tani, ti e the dhe vetë që në fakt je ndër të parat që është faqe, pa droje në krah të doktorit, doktor Berishës, dhe po aq pa droje edhe në krah të Lalierit. Tani, jam bërë shumë komente në rjetë. Ti vetë, si e komenton këto, veç asaj që diskutuam deri më tani, sepse është shumë normale që artistët të shprehin pëlqimin e tyre ndaj një personi, ndaj një individi që përfaqëson të mirën e popullit apo publikut tij. Ti vetë si e komenton gjithë të zhurmën që është bërë dhe gjithë këtë zallamahin, le ta quajmë kështu. Nuk e kuptoj pse është bërë kaq zhurmë, sepse Erik Lalieri ftoi gjithë artistët, është një nga personazhet që lidera që kanë mbështetur gjithmonë artistët, edhe nuk e di pse bëra unë kaq shumë zhurmë, gjithsesi. Do ta lidhja këtë ngjarje më shumë me jetën time personale sesa me ngjyrat e partive, le të themi. Janë dy personazhe si doktori, si Eri që mua më kanë mbështetur. Edhe unë i dua shumë që të dy. Do e nis me doktorin, mi që pa. Në fakt nuk kam dash të flas njëherë për këtë temë asnjëherë. Se thua shumë jam rritur me atë frym që e vogël. Pa. Që nga familja ime në vogëli, edhe ka qenë një personazh se thua gjithmonë kam ndjekur liderin. Pa. Personin, personazhin, jo se thua partin. Pa. Dhe unë, për gjithë ata që nuk e din, dhe nuk e kam thënë kur, dhe nuk kam dashur ta them kur, po të ta them vetëm sepse në fakt më ka bërë shumë përshtypje që okay, dikur më shan PS-ja kur isha në PD, po këta të PD-s më vursulën më shumë se ta të PS-s. Unë kam qenë krejt rastësisht për te i bindjeve të mia të asaj kohe, për te i preferencave të mia politike që doktori mbetet një nga personazhet, liderat që në atë parti nuk do ta zëvendësoj dot kur askush. Dhe mbetet një ndër të preferuarit, themi. Un kam qenë rastësisht, kam qenë mbas zgjedhjeve elektorale që ishim atëra dhe kam thënë në një intervistë ke Fevziu, kemi qenë shumë artistë të ftuar që okay, mua më bllokua makinën, kam thënë Audin gjatë kohës së PD-s, por nuk i kam ndryshuar ambicet e mia politike, jam prapë në PD. Doktori më kishte parë me çka kam marrë vesh nga mbrapa, më fjalë më mbrapa. E kishte dëgjuar të fjalë dhe tha këtë gocën do ta marrë dhe do ta fusim në Partinë Demokratike. Okay. Duke ditur dhe për ardhjën e gjëje që ti ndodhi. Duke ditur dhe për ardhjën e familjes time, të gjyshit tim, të etj.
Nëse më bie telefoni mua mbas disa ditësh nga prefekti i Tiranës në ato kohë, Kelti, se do më thot nona nesër tha thjeshta ke pothuaj kongresave. Sepse është një muhabet. Si i thash, po ti hajde më tha mua se diskutojm. E nesër iki unë. Dhe me kostum, gotë serioze. Dhe më thonin gjithë aty brenda, moj do të votojmë, do të votojmë, do të votojmë. Tash çfarë thon? Do më valla, ose më shaqë. Do të votojnë. E pyesja on Kiltin, "Ha, çfarë thon këto se të pahaj thaj se flasim?" Nëse dola, hyra dhe dola nga pati kongresave dhe sa mora vesh kur për çfarë isha, që thonë juve. Dhe mora vesh në darkë se më çat telefoni, se kish dal doktori në ekran dhe kishte thënë duhet ta votoni Çiljetën se është demokrati që në bank dhe nëna sa më thehet të thash. Edhe un aty e mora vesh që në pati kongresave kisha qenë sepse duhet votohesha për antar e këshillit kombëtar dhe un atë kohë nuk dija as çfarë ishte këshilli kombëtar. E morë vesh. Aq e vogël sa isha dhe kështu ka qenë hyrja ime në Partinë Demokratike, jo një gjë që unë e kam kërkuar, por një gjë rastësore, pa pik interesi, absolutisht, isha 4 vjetë antare këshillit kombëtar, nuk ditë kem kërkuar në njerë, as të bëhem drejtoresh, as të bëhem deputet, as të bëhem ministre, nuk më përqendet të vishesha në moshë 23-24 vjeçare me ato kostumin si një grua 24 vjeçare, për më mbrapa për të kthyer prap me badi dhe për të kënduar. Do të thënë ishte një gjë, isha shumë e lumtur në karrierën time artistike, fotoja shumë para që nuk më hynte në punë një rrog. 800.000 lekësha apo 1 milion lekësha sa mund të ishte, isha shumë e arritur në ato gjërat e mia, kështu që unë në Partinë Demokratike kam qenë absolutisht thjesht në ideale të Partisë Demokratike. Vetë figura pa pikë interesi, kështu që nuk jam si gjithë ato që më vërsulën mua këtë herë, sepse ndoshta i rinë brapa shumë liderave apo njerëzve në PD për të zënë një vend pune, unë s'kisha asnjë interes dhe isha atje me zemër. Por duke qenë që lideri im i preferuar nuk është më në partinë time, dhe unë mendoj që nuk ka lider që e zëvendëson më Berisha në atë parti. Kështu që kaq kisha për pjesën e Partisë Demokratike dhe pjesën e të gjithë komentuesve që shumë më komentuan tradhtare, më the të thash, tradhtare quesh kur ti ke interesa, kur të lidh dikush me dikë, interesat që të lidhin dhe ti nuk të përpuqesh interesat dhe shkëputesh. Unë s'kisha as interes atje, kështu që s'ka lidhje fare. Dhe Berisha mbetet ndër si thua pika ime e dobët në politik. Sa për Lalierin. Lalieri ka kaq shumë dritë brenda si njerëj për ata që nuk e njohin. Po ka kaq shumë dritë dhe është një djalë kaq pozitiv, një djalë kaq i ndjeshëm. Më dhe është nga ato lidera që kur dikush e shkon në punë dhe i thot një nënpunës se vetë thot e kam bërë gabim të gjën sot, ai thot nuk ka problem. Nëse do ta bësh më, provoja prap. Më dhe është një njerëz i jep mundësi. Frymëzues, unë e njoh personalisht nga afër, më është gjendur në një moment shumë delikat jetës time. Unë e thash në një intervistë më përpara që nuk e mendoja që do më gjendesh, sepse duke menduar që dhe jam shumë e bindur që po të kisha qenë në PS-s dhe të ishte po doja nuk do ma kishim bër për këtë gjë. Okay. Kështu që e vlerësoj Erin si individ, sepse në fakt ju njeheni prej vitesh. Ne njemi, unë mbaj mend, domethënë ne kemi qenë në fushata me ku ka qenë me mjaftin G99-ën duket. Po, më mjaft. Në Gram shumë kam qenë 22 vjeç, bënë në fushata, një fëmijë që kemi qenë shumë të vegjël. Kështu në një nga afër dhe kam një respekt të jashtëzakonshëm dhe ai ishte njëri kaq i butë, kaq i brish brenda dhe kaq me dritë, kaq solar, me kaq shumë energji pozitive saqë nuk ka fjalë që ta përshkruaj më tepër. Me që jemi tek Lali, kam mbritur një pyetje në fakt në Instagramin e Albania Radios që mua m'pëlqeu shumë. Njëherë. Dhe thoshte njëherë. Si ja vodhi zemrën Lali? Në fakt ti sa po u përgjigje? Sa po u përgjigje? Nuk ka, të thash edhe njëherë që ai djalë u mendoj që në të ardhmen do jetë akoma edhe një lider shumë. Por ndryshe nga gjithë të tjerët, mua më pëlqen shumë se përveç asaj pjesës energjisë pozitive që unë shoh tek ai njeri brenda, që mua më pëlqen shumë kjo gjëja tek një njeri, se të kesh një energji pozitive, të jesh i ndjeshëm, domethënë që ti s'mund të bësh dot kur keq popullit. Do të thënë ne të dy tani pas kësaj deklarate nuk mund të flasim apo vazhdojmë të pak se ne tani me që erdhe do të flasim. Duke folur sërish për politikën, do të ndalemi në një tjetër moment. Ti the që nuk e patur interes dhe vazhdon të mos kesh për pjesën politike, por realisht e ke menduar ndonjëherë që ti jesh ti që përfaqëson popullin tënd në parlament si politikan e vërtet?
nuk e kam menduar ndonjëherë. Ndoshta mund si ti kam pasur, do nuk kam dashur vet në atë kohë. Po, në të ardhme nuk i dihet asnjëherë. Kur mos thuaj kur. Nuk mund t'u shkur, gjithsesi unë ditem kaq, që sot do profesoja vendin tim. Domethënë do t'i bëja të gjithë të kenë edhe të jenë mirë, absolutisht nuk do mendoja për veten time. Cila do të ishin problematikat që për cila do luftoje më shumë? Tash kjo është një temë shumë e gjatë dhe kur të më ftosh në tjetër, do të kemi programin e partnerisë shumë të gjatë. Po shumë të gjatë. Po nuk kushtoj marr vesh shumë nga, edhe pse kam studiuar për shkenca politike, nuk është se është ato gjë studiosh, ato gjë është thjesht përfshirë, po janë dy gjëra shumë të ndryshme. Por me atë cilësinë time dhe me naivitetin tim që s'kam lidhje fare me politikën, se të mëshëm politik duhet të kesh një stomak shumë më herë më të më të fortë se ky imi, se unë nuk i gëlltis dot të gjitha. Çfarë mund të gëlltisin të gjithë? Ndoshta do të merret të gjithë kokë me kokë liderat. Që ekzistonin gjitha partitë dhe ulën tavolinën si burrnesh, dhe thoja çfarë do bëjmë valla për këtë vendin tënd, të ecim përpara apo jo të mendojmë gjithë për veten tonë. Bravo Xhili! Ja ku e ke elektoratin e parë. Dy vota i mora. Okay. Edhe Wizin andi. Tani do dëgjojmë pak muzikë. Qëndroni sërish me ne sepse do ta kemi edhe për disa minuta të tjera Xhili në radio. Do të flasim për të tjera tema. Do ta lëm politikën këto momente sepse kemi familje. Pra po thoshim që do e la me puna mbeti. Po, flisim për politikën, në fakt tham që do kalojmë te familja, por unë duke googulluar para se të hynin tani, si mosha internetit që jam. Pash doktor Berisha të kishe mbrojtur edhe në parlament. Madje kishte thënë që ishte drejtuar Edi Ramës dhe kishte thënë që nuk ka asnjë 1% vlerë statistike që ka Çileta, domethënë. Po, është super deklarat. Po, nga atëre kam qenë pse kam pas lindur Fernando, më sa më mend. E thash kur e kam dëgjuar në parlament, po çka kam vëlla të prap me mua? Kam kaluar gjithë to vite për linjën e rë, takova me këtë muhabet. Është vërtet, e vlerë, kam dëshuar shumë të gjë, por gjithsesi edhe un 4 vjet në Partinë Demokratike mbajta super shumë fjalë për 4 vjet rresht, në mosh shumë vogël, të cilat doktori e dite shumë mirë që unë atë parti isha pa interes, e dite shumë që isha ndër të vetme që si kërkova kur një nder për veten time, mundi kisha mbaruar nder gjithë që për veten time nuk kërkova një gjë të vogël. Kështu që duke e ditur atë pjesën, edhe ai më doli në mbrojtje, sepse normalisht mbajta një bazë shumë të madhe, duke mos jonas drejtoresha, deputetas. Pra njerëzit që ta ngjojnë ta gjykojnë mirë, a ka traffik këtu apo nuk ka? Se ngjan ti pura nuk ka traffik. Dhe me që jemi tek un vazhdoj un me tani më pëlqeu shumë ajo që the çfarë që për te ngjyrave të politikës. Ne në fakt nuk guxojmë të bëjmë një postim, sidomos në kohë fushate, sepse na vendosin dhe na përballin me gjëra jo ti që je artiste dhe tashmë je e përfshirë në evente të ndryshme të politikës, domethënë, por edhe ne njerëzit e tjerë, të cilët mund të kemi miq more njerëz, si në PD, si në PS, si në LSI. Domethënë, nuk e di çe kanë këtë lloj sulmi në rrjet. Nuk e më kë je vet tash. Tani vota është e fshehtë. Por po të hyni në Instagramin tim sot dhe të shikoni videon e zonjës Monika Kryemadhi, e kuptoni, domethënë se nga anon që nuk pak, pak. Që nuk mbaj an. Monika është Monika është dashuri, është gari, po unë dua shumë. Dhe prap e lidhin me logon e partisë njerëzit. Nuk mendojnë që njerëzit në përgjithësi, veç fushatës elektorale, kanë dhe përqyshmëri për persona. Personale, unë kam prunë, dua të gjithë i lirë, në kam gjamë, unikë, në kam unë njohë të gjithë nga afër. Po të marim gjithë lista dhe gjithë qyteteve, të gjithë nga një shok këtë gjithë partitë. Po jemë së të engatrojnë mardënjën personale, engatrojnë me atë politike. Tani, le të themi që në kohë fushate është pak thik me dy presa. Hajtë mo. Kështu që po e falim botën e internetit se çfarë ndodh. E rëndësishme është që ne jemi në rrugë. Kemi shnetin, domethënë. Shnetin e ka këtu. Tani do shkem te familja. Hi there. Shpejt se kam shumë merak këtë pjesë. Po je. Familjen e vogël, do thoja unë, thonden. Keni ndërmend ta bëni pak më të madhe? Të zgjeroni direkt në temë. Pa kismet, po e ka bërë riska lau lart pa diskutim, se jo, nuk e di. Okej, mbaj të çunim. Po patjetër. Në futboll me këje tifoze. Po, është një pyetje e vështirë.
Po dhe me dashme që me Tiranën, s'le zemra, t'jesh me Tiranën, që t'i bëjmë zemra, s'le Partizanin. Nëse Albani do të merrte një ofertë të mirë jashtë vendit, ti do e ndiqje duke lënë gjithë gjërat e tua në Shqipëri? Pa diskutim që pa. Okej. Okay. Unë gjaj e lash 5 vjetë karirë, në këshu gjaj. Pra, mos merr oferta. Se du dhe nga i buqili. Po ja, mirë se ty e kapiten të Partizan, mirë. Kevi, edhe pse nuk ka fëmijë, ka shumë fiksim të pyetje. Po, atë bëj gjithë njerëzve që janë prindër të ardhmen e djalit Fernando, se mendon në Shqipëri apo jashtë? Po derisa të bëhet Fernando 15 vjeç, duhen edhe një 12 vjet të tjera, ti bëj llogaritë matematikën, nuk kam qenë shumë mirë me të drejtë. Kështu që deri për 12 vjet, nëse do këtë mami vetëm politik. Shaka. Do rri në Shqipëri. Po shoh një arsye më shumë për të politikës. Bëj shaka. Shqipëria është një vend që të jep mundësira, nuk është të stjep. Unë të habitem kur dëgjoj jep për Shqipëria kështu dhe më pëlqeu blesin deklaratë e kryeministrit, po e dëgjoj një tit në mos nga trohem që tha mirë po vin turqit dhe po bëjnë lek në Shqipëri me parugëri tha jo më Qiptare, tanët kështu që unë mendoj që Shqipëria ka shumë mundësi vetëm duhet të dish ti kapësh duhet të dish edhe të punosh ne po ne shqiptarët jemi mësuar zemra jemi dembela duan trim kafe gjithë ditën na vin leku vet ke xhepi tani me që jemi tek pyetjet e Instagramit shumë pyetje në Instagramin e të Albania Radios ishin për giveaway. Nuk e mora vesh pse, domethënë, përveç asaj që të drejtova për zemrën e Lalit si e fitoi. Tani, na thuaj të vërtetën, fitohet më shumë me koncert apo me giveaway? Na thuaj çik tash. Shika, me giveaway është çik më lehtëm se ria të shtëpi. Po, Instagrami ti na menaxhon Arditi, menaxheri im. I giveaway që merret me këtë punë, domethënë i poston ai. Hajde se kemi një video. Unë thjesht lajmërohem edhe kaq. Domethënë sa koncert do lyesh, do vishesh, do bësh, do dalësh para njerëzve. Kush e mami me giveaway? Po, ne ke vënë sa koncerte në jetën tënde që të arrish në këtë pikë, që të rish rahat në shtëpi edhe kështu që të lidhur. Kemi vdekur në pro koncerte të rjetëm, vdiqem, lam kocka. Tani me që jemi nuk e di me që jemi po çdo gjë nuk e di pse si i kam nisur sot që jemi ta veklat i kemi koncerte nuk kemi këtë vit s'kishim dhe besoj edhe këtë vit e mi që ma kujtove për shembull Eri na kanë mbështetur shumë në artistëve këtë vit në kohë pandemie ka organizuar koncertat tek i kanë mbështetur shumë artistët po amfiteatri tek liçeni tek disa koncerte kam qenë dhe unë, jam kënaqë pa fund e kam kërcyer. Kaq doja unë. Keni një projekt tani afër, ndoshta mund mos ketë lidhje vetëm me muzikën? E kam një projekt në qeshorë, por nuk e kam ndarë mendje 100% për të prezantuar një event, nuk po e them emrin për momentin, është gjë e madhe. Sigurisht kam edhe në plan për një spektaklin tim në të ardhmen. Okay, super. Pra televizioni do të jetë ku ti do punosh për mua? Faleminderit. Sa ka në këtë emision, nuk e di do. Çan do emision. Po çfarë erdha usha në emision? Aha. Çan do emision. Par zotin. Tani. Jo tani, domethënë kemi parë me aktore, këngëtarë, kush ta marr Luana? Ku do ikësh ti? Ju përballoj dot të dy. Unë po hap atë bidin këtu. Kështu që ofertën më të lartë. Aktrimin, thot Kevi. A po, se kemi që me mëra këtë pjesën. I ka vajtur në mend njeriu të bëj një vazhdim të Njerëz dhe Fate. Dhe në qëse të bësh dhe pranoj e tishe pra pjesë. Pa diskutim që pa okay. Ka qënë shumë i bukur në pjesë. Edhe pëse mbasizet vjetëve. Po, pikërisht. Këtë Flori dhe që vjetë mbasizet. Ada e kam pasun, Ada. Dhe është rritur djali. Është rritur pa bapë. E bëm dhe skenarin. Bëm dhe skenarin. Ku je, ku ndihesh më rehat? Domethënë tek pjesa e muzikës, në aktrim. Apo mund të bësh? Si aktor e lin nuk bësh dot. Kështu që unë kam pasur pasion këtë gjë dhe e qef. Madje mbaj mend. Po, mbaj mend regjisorin e filmit të Ylli Pepon, Njerëz dhe Fate. Mbaj mend të pati thën babai tim atëherë në atë kohë. Që Çilitën e kam shumë herë më mirë në interpretim se sa aktorë që kanë mbaruar Akademinë e Arteve, sepse është shumë spontane në të folur. Kështu që mendoj se është e lindur, unë ndjej vetëm shumë mirë në aktrim,
E kam më shumë qep atë, më pëlqen të bëj filma. Më pëlqen të bëhem dhe regjizore, dhe nuk kam bërë shkollë, kam shumë ide, shkruaj shumë skenare. Bëra gjithë ato filmin në fund fundit me Noizin. Të lutem shumë, më thon, mora një çik nga Bojka, nga Fast and Furious, nga kjo. Të gjithë filmat i mia preferuarim Blonda në një. Se gjithë frymëzohen nga diku, po nuk dindi për shtatë. Po që në ndjen vetan mirë, këtë gjithë pjesët, për shumë dhe këtë Dancing with the Stars, që kam qënë, që nuk e piste një që dhe kërceja, dole shumë mirë. Pra, Cilin e kemi Showgirl, së shpejti është në planet e saj televizioni. Po pa muzikë nuk jetoj të. Kështu që një këngë në vit, tha, e kam bolë. Bolë keni. Dorëheqje nuk do ketë kur nga ekrani, do me thënë në një farë mënyre do të kemi gjithmonë. Por dorëheqje do të kemi tani në përmjet muzikës, sepse do cilim një nga perla të Top Festit. Për mua ka qenë e preferuar. Për të gjithë në këtu në këtë studio. Po flas, jo vetëm për mua, për shumë njerëz. Për të gjithë. Dorëheqja që na ka bërë të qajmë në kokën së tonë. E dëgjojmë tani një produksion fantastik i Top Festit. E kemi në radio, Cili. O zot, nuk e di. O Cil, e ke myt me këtë këngë. Best female dhe best ballad do t'jep ja un. best. Si e shumë në parë për shembull. Kush e mori atë vit? Besa Kokdi Mam. E bukur ka qenë. E bukur ka qenë. Shumë që do brasë një sajm duket. Super këngë. Ju e kam marrë malli për të fest apo. Ore, na ktheni Top Festin, me që po na dëgjon Eurilda. Na ktheni Top Festin, e duam sërish. Cil, të falenderoj me gjithë zemër që ishe në radio. Ishte kënaqësi ika se po vetë ora 8, kështu që po nuk të ndalojnë. Nuk të ndalojnë. Faleminderit që ishe në radio, të urojmë shumë suksese në çdo projekt që ke në të ardhmen. Do të dëgjohemi së shpejti. Edhe në pamerak. Pamerak. Vazhdojnë këtë domun. Pa problem. Mirë, u shkëputëm në këtë moment me Xhilietën. Dëgjoni pak Irama e ka? Irama, është italiane. Irama, po unë pse bëra kështu si angleze apo? Dhe kemi në fund pastaj me Kevin, Social Top 5 edhe Kundërrymas. Although my friend I saw